Sot jemi në ditën pas një muaj, kemi kaluar një muaj të situatës përmbytjeve. Situata sot është edhe më e përkeqësuar se asnjë ditë tjetër. Domethënë, jemi më shumë se asnjë ditë tjetër kur bëhet fjalë për tokat përmbytura, sipërfaqet përmbytura, shtëpitë rrethuara nga uji dhe nevojë emergjente për vazhdimsinë e mbështetjes për gjanë gjallë. Situata gjatë natës së kaluar ka pasur një rritje, ka pasur një rritje të shkarkimeve, është evidente kjo. Dhe kemi tashmë në fshatrat Obot Moriçan këtu në ullën e në antë malit, por do të shkojmë edhe të shofim, do t'jena edhe ndajtë sot gjithashtu. Edhe pjesa oblikës nuk bëhet fjalë më të ketë tashmë 1 m² tokë të pa përmbytur. Që do të thotë jena në një dam të konsiderushem të gjithë sipërfaqes bujqësore, është noshta jo në është situatë shumë e rëndë. Ne kemi furnizuar me nima ushqimore, por mi të gjitha kemi viju punën për furnizimin për gjanë gjallë këtu në anën e malit, por edhe në njësinë administrative dajq. Sot po vazhdojmë të punojmë dhe të shërbejmë në livadhe, do të vazhdojmë edhe në shtoj për disa familje në emergjencë. Operojmë për ditë, sepse në varësi të furnizimit që arrim të marrim ne, Bashkia Shkodër, me para tona, me kontributin ton, edhe me mundësi që arrim të gjajmë për nimin e banorve. Prej disa ditësh, ne nuk kemi as vëmendjen e as kujt, fatkeqësisht. Mendoj që tashmë përgjegjësia nuk është vetëm ligjore, ka kaluar të gjitha limitet ligjore për shpalljen e emergjencës civile, tashmë edhe përgjegjësia është penale, që do thotë në kuadrin e një ligji të detyrueshëm, por edhe në respekt të drejtave të njerëzit, të drejtave për pronën private dhe mbrojtjen e saj, për mbrojtjen ndaj rrezikut për jetën edhe për ekonominë e gjithë qeveria shqiptare, është para një përgjegjësie penale. Nuk është e tepërt kjo që unë po them, për kundrazi, është një detyrim tashmë që ka kalu limitet e çdo njerëzi leku, është njerëzore të mendosh edhe të perceptosh pa përgjegjshmërinë deri në këtë grad. Është e dhimbshme në fakt, është shumë e dhimbshme, fakti që ne vërtetojmë të mos kompetencës, mos përgjithsis, mos marrjes së vëmendjes, mos gjetjes afër, për qoftë edhe për një shërbim të vogël. Unë mendoj që e ka emnin kriminalitet edhe kjo që punoll në zonën e anës malit, në zonën e dajqit, në zonën e livalleve dhe në zonën e shtojit, edhe në zonën e rrethinave, edhe në zonën e velipojës, edhe një pjesë të bërdicës. Situata do të vazhdoj me sa duke të jetë shumë e randi, për ashtëkojmë që ditën e hane të kemi përsëri një javë plot me reshje. Në fakt ka 3 ditë që nuk kemi reshje, por sigur se shihet situata përkeqësohet. Që vërteton më së miri që kjo situatë vjen nga shkarkimet e hidrocentralit dhe nga prurjet në gjithë kastradën e Drinit. Kemi informacion zyrtar për nivelin e shkarkimeve të përditshme, gjë që argumenton edhe faktin e një gjendje status quo-je, sikur se shifet kur bëhet fjalë mesatarisht për sipërfaqet e ditëve të fundit. Dhe ajo që duhet është që ndërkohë që ne fitojmë nga detyrimisht nga shkarkimi, por edhe fitohet, shteti fiton, dhe nga kaskade e Drinit, nga burimet natyrore të këti veni, kemi peshen më të madhe të kontributit të ekonomisë në produktin e mbrëmshëm bruto, mendoj që banorve i takon, komunitetit të Shkodrës i takon me marrat që i takon. Mundin dhe djersën e familjes vet, të emigrantve që janë shteti, që punojnë edhe në këto toka këtu, dhe të gjitha saj ekonomie që shkatru. Bashkia Shkodër, ne do ta faturojmë këtë dëm. Do të faturojmë dëmtimin e pronës private dhe dëmtimin e pronës publike. Dhe është çështje që ne në një mënyrë ligjore, jo vetëm në respekt të ligjit për emergjencën civile, por edhe në formën e ligjit të detyrimit të dëmit të shkaktuar, do ta ndjekim deri në fund. Deri në fund do të thotë që ne do t'i presim një faturë qeverisë, Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë së Bujqësisë, Agjencisë për Mbrojtjen Civile dhe ndërmarrjes së SHA-s, keshit, për të gjitha detyrimet që detyrohen kësaj toke, këtij vendi, kësaj popullsie. Pastaj, në qoftë se ata s'duan ta paguajnë, ne për këtë do të përballeni në gjykatë. Kam ndërmend ta ndjek deri në fund.